Nëse një ministrë dhe si i til duhet të mbahet dhe të vlerësohet. Për, të dy ministra shkelin kushtetutën, edhe i treti refuzan me zbatu një vendim të gjykatës kushtetuse, edhe një minister tjetër thot, ministren këtë rast, gjykata kushtetuse është aleate me opozitën, edhe ma nejt dhe një minister thët, jo brese mirë është gjykata kushtetuse vendosin favor tonin. Nëse më pushtet je si derivat i një vendimi të gjykatës kushtetuse që e ka rëzut qeverin hoti. Si në një pushtet si derivat i vendimit të gjykatës kushtetuse në përses gjëdhur kemi shku. Pushtet je si derivat i vullnit të të pëzet të një të qytetarve të republikës së vendit. Nuk është që se di që shvijet në pushtetune. Jo, e kuptoj, por të pak të në të themi edhe drejt, se na nuk kemi njëve gjykatë a kushtetuse nuk në rabu, se ashtu s'kemi nevoj në bajtë fare nëse gjykatë a kushtetuse kushon pushtet. Besa, kam post tendencë. Mirë po, tjetër temë është. Pa. Jemi ka flasim, a është që dyftyrshë. Jo, jemi duke folë për mendime, apo për reflektime të cilat kanë të bëjnë me vendimarje okay. të një proces, të një institucioni, cilë është institucioni më i lartë, që si që thash, mbi të cilin nuk ka apelim. E ja, dhe vendimet të cilin mund me metën sërtarë. Po nuk, e, në fakt janë bi 20 vendime ose më shumë të gjykatës kushtetuse për që nuk janë zbatu, dhe nuk kanë të bajnë me këtë të qeveri, kanë të bajnë edhe me, jo, nuk është punë e vogël, po nuk kanë bajnë vetëm me këtë qeveri, kanë bajnë edhe me, edhe me, do më thënë, më me... harshme, me por, këtë por, të bëjnë. K -K por, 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 nuk... por, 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 para që por, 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 në por, a shkolla, vendimi shkollave në vendimi për reformën e sistemi të arsimit, po në komunën e kamerës. Me këtë qeveri, ko, ko të bëj, tash, teme mirë është fa shkolla i kemi se pisa e kalëzë që fmit me ledzu nuk din, po ë, ë, është, është temë base për naj për naj emision tjetër. Kodit civil? Për kodin civil, tash më besoj që egziston një mendimi për gjithë shëmë, që f, ajo që ka Uh, kemi full dhe kemi prezentu është uh, e rëndësishme që të ketë mbështetje jo vetëm të shumicës atjesht, po është dokument që mund për të votuar duhet marë pjesë 61 dhe votet nga 120 dhe prej tëre 31 duhet të jenë në favor. Uh, ne jemi gjithë me ndimi që në kuvendin e Kosovës ka ose duhet ketë shumë më shumë se 31 që votojnë në favor të kodit civil dhe kjo se përbën uh, një uh, njësë gjithësisht një prej dokumenteve legislative apo një prej projekt ligjeve që peshen dhe rëndësinë të drejta dhe lirit e individit e kanë më shumë se cili do dokument tjetër. Së so, është një përmledhje e ligjeve që regulojnë jetën në elementin civil, naturisht prej lindjes e diri në vdekje. Se dhe... po e ngushtoj, në shosni ka dhe homofob, ka dhe ekstremist fetar, ka edhe njerëz të padishëm edhe primitiv, edhe në kuvendi i ki kretë qito kategori, përshka kësë kuvendi refleksioni shëshnisë është, po nuk është shumica, nuk jënë homofob, shumica, nuk jënë ekstremist vetar, edhe nuk jënë njerëz primitiv, për kundër që përdorët gjithë farë fjallori edhe kërset grushti ka njëherë edhe blokohet shteti. Pra po është aftësia e shumicës me bo dil në mënyrë që kodit civil me kalu, në mënyrë që uh, gratë me pas drejtën të rashgimi, në mënyrë që divorcet me shku ma mirë, në mënyrë që uh, alimentacioni me me shku që shduhet, në mënyrë që procedurat e adaptimit me shku që shduhet e tjere, e tjere, e tjere, kretë qështjet familjarë dhe pronsore, për cilat, shqiptarët edhe shqiptarët edhe kretë tjere që banojnë në Kosovë, hajnë dajak, vranë në mëzveti edhe kërcasin të lashe vazhdimisht. Pytja është, nëse së mundin i mrena, për shkak të këtune kategorive që i përmenda, mu marrë mrena grupit, që ju ndalën me bot dilë si shumicë. Ju, në fakt, na jemi shumë të gatshëm, jo me vodil, por me diskutu